הייתי מי כדיתם קומה תסעיקה זרים כשפירתי מפיקה אקום דיתינו גביינו תשקובה עד שוטט יתר ונדודה וג'יס מנתי מהמורה אקום דיתנו גביינו אייסי סעדו מקרים מדית סעדו קויתש מדית סעדו אז נהיה מנו כולידם, יהיה מירית הנימה בייבה. אומנם נהיה מאמר, מלדי פרטימר, עושה שום מאמר. היסטוריה נענדה, פוסיקון לדו אישים בש, אפו דו אישים דש. הייתי מי כדיתן קורמת וסעיקה זרים תשפירתי מפיקה אקום דיתינו גביין מור תשקובה נלצ'וטט יתר ונדובה וג'יוס מנתי מאמורה אקום דיתנו גביין מור אייסטי היסעדו מקרין מדית סעדו קויתש מדית סעדו סינדלון דיטתי כאן אז נהר מונו כולידם ימירית אני מבייבי אונדון נהר מאמר מלי פרטומר עושה שום מאמר היסטוריה ננדאו פוסיקון לדו אישים בשג אפו דו אישים דם Po jo apim dhe duar trukitje erzës edhe durimit, me ta... Po përshë njajtë edhe shkujtë sepse... Sigurisht. Me ta e kemi nis njës të një gradë këtë sezon të verës më 15 korek, e me ta dëshëm që ta përmbyllim këtë sezon. Dalimi vetëm është se kure nisëm ishte fort në zeshë, e sonte po frinë koza shumera, kështu që ta manu dhe me kopë, po pojlem dhe ne këtë emision për të vazhgu, me një sezon tjetër kismet pasi ku është shumë të shkurtër. Sigurisht, po edhe këtë freski nuk është se kemi kërku gjatë ditëve shumë të nxehta edhe netëve besaktu me mysafirët kur kemi qenë, kështu që po shpresoj edhe që edhe sonte nuk do ta kemi shumë të lashtë, mirë është ndonjëherë. Kërkoj shikuesve të na kuptojnë nëse çfarë veshemi ndërkohë. Shpresojmë në mirë kuptim gjithsesi. Ndërsa se bën tavanin më herë. Jo, jemi në regull me studion. E sonte, ashtu si që thash, do të përmbyllim sezonin e 21 gradë dhe gjatë plot këtyre muajve prej 15 korikut, unë Visari, kemi pasur mysafir të shumët këtu në studion e 21 gradë, ata të cilët na kanë këndu, ata të cilët kanë qenë prezent në këtë kantë këtu për diskuturat më trejave të tyre, po ashtu kemi pasur materialet shumët atë përgatitur adhe prej Ridës edhe prej Visarit, kështu që edhe sonte duhe përmbyllim me mysafir, ama mysafir të cilët Po që na vinë për hirtë të parë të dytë së bashku, ajo s'diskutohet. Por që edhe pse kemi shumë i kesh, ka 4 vite që s'ka artë një 21 gradë, në fakt nuk është se janë bo punët, se s'po them me tendinë që s'ka artë, ndërsa tjetëri vje për hirtë të parë në të dyja rolet, edhe vetë edhe së bashku. Janë të dy personalitetet të njohura për të gjithë njën, ne në pushat të ndryshme, por që... Sigurisht të sonte na vinë si qift, por edhe për të folë besoj edhe për jetën në qift, edhe për ndjenjen e të qenurit prind, edhe për kalimin e gjithë saj situate, por përbëse të prasim pak edhe punën e gjithë të cilit. Me shumë nga si, sonte unë mendoj që lëmë më shumë aftësit të flisë një ju zinja femrore. Unë... Ne duan drejtat barabart, ta kështu që mund të flasim së bashku që të gjithë. Atëre... Qa mendojnë këta në këtë aspekt? I themi mi mbrama dhe mirë se kanë ardhur, Djelza Kulgjesi dhe Fisnik Rukova. Në në shumë që kini orë sonë të... Mi mbrama, mirë që ju gjata. Pa të jelë shumë për fisë. Këtë se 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 këtë se
edhe gjanat spontane ka njerën të zeqme. Unë e Blerona kena pak ma problem me flak se të në kondu tashmi një kryftyrës. Ju e keni ma dhe. Në klipit me ato që frymë shpyta. Skena romantike, kjo këtë shpyta. Një zë shkani, një bëndinë. E kërkuam mirë kuptimin prej shikuzve, shu që për shpesa i kemi me pas. Fisi, nuk e koha fëtëp në maibë. Jo, po, sot. Transportistat nuk e ka fatë problem. Jo, me tregu drejtë ku menu që ka me qenë pak ma nëzet, po prapse prap mirë. Tash nëzet, tash nëzet, që jemi e nësë në filet ma vetit, e i kemi edhe mikun ton të emisionit Pepsin që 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 ka mundzi mua vetit, kënë afreskon të një pak. Pak që që se kemë nevoj. Na, përsoj Blerona, pak të razminit. Ju prit, ju prit, da. Si ju kemi në përgjithësi, mirë po dukeni, shoqër me shëndet jeni mirë edhe ju të dy, edhe Helenën e vogël që i keni ik pak fshehur azi sotë, që ndodhë rallë me Elon Kaq vetëm. Ajo zakonisht janë herët, po sot nështë ta e ndjeju ato që po dalim edhe zhjati, po edhe pak a shumë. Zakonisht e përshëndesin, nuk është që ikim, se ma mirë është mirë me përshëndetmi tonë po, po dollëm pak ma herët. Sot njerë skupton, sigurisht po të shqimin e të një. Halja është e vogël, 16 muaj, që që... Sot ja kemi besuar gjyshës, na e na dollë pak ma herët. Edhe ajo, mirët me thonë. Ndodhë shpesh me ju largu që të dytë, Helenës, me ndajt me gjyshët, apo? Shumë rallë. Nëse planifikojnë fisi me dojlë, unë jam me Helenën, nëse planifikojnë që është shumë rallë kja, dhe të të rinë fisi. E kemi një orarë kështë gjatë javës dhe bojë. Dojlim edhe zbashku, po zakonisht ku dojlim zbashku, vjenë mami fisit, mami jam, që që e bunë një farë. Po edhe këtë nëzërcine vera se keni shiu po gja shumë, duket jeni një prej qifteve që mas shumë të keni pushu këtë verë, në kuptimin keni qenë break dead. Unë zakonisht të ri shumë gjatë, po pasi që edhe kam shpina atje, kështu që nuk është që bënëm fort kështu, adin se shumica apelojshin që mësë me shkum break dead përshka kë pandemis e tjera atjera, po me të vërtet mali zi ka qenë shumë i qetë si vjetë, me thonë që nështë tam plajsh kemi qenë vishon e fisi Helena dhe shumë pak njëz ose fare. Kështu që kemi pushu me të vërtet shumë mirë, në atë aspektin kemi pushu, jemi knaqë, sepse Helena është knaqë, se normal që prindi nuk knaqë, unë për veti nuk është që kom pushu. Sa kemi ndajtë në një avë me në gjensë drejkë darë, kom qenë kështu akcijan plus me Lojna në plashë, po dhe fisi shumë ka lujtë me Helena në plashë, ka qenë edhe kjo shumë aktivë, ajo është si fmi shumë bebe me tonë. Po ju zavendëson pak aktivitetet fizike, me Helena. Si shumë të gjelë të Helena Space Center. Njafton Helena. Gjatë ditës, njafton. Kështë ato, kur e theti, kina nevoj edhe për freski, unë jëmë tip që e du në zetin, kështu që në zetin edhe këmë di kësa gradë me që e unë e përbaloj. Edhe Helena më kanë gjo, është tip, do me thonë, bebe që e duran zetësin, fisi ma nuk e duran, por që të po që shtoj, aspekt nuk e du. Unë për momentin që tash, E ke këgjaftë. E kam këgjaftë, po. E kam jaftë? Po. Ma shani ndërpunë e Maxi, të ke funit për fama, është emision drejt për drejt edhe mundë me me qenë edhe spontan. Ju që këve kam jaftë? Që aty që shonë këve ka tabin djanë. Fisit, e tim që djelza gjithmonë e ka doshtë detin edhe ka nejtë shumë gjatë. A ka qenë problem ty me të bindë me nejtë ka gjatë, a e ke të losh? Sidomos që të kohët në pandemisë unë e me dëshirë kom nejtë, po ka qenë, kena nejtë dikon 2 mujdit, për mu ka qenë shumë gjatë, kur për para së kom nejtë qatë gjatë, po kena kalu shumë mirë, se sidomos ditë pasi në qenë ka shumë të lëvi, si vjetë ka qenë shumë qenë. Ka qenë, po, ka qenë shumë mirë, sidomos edhe për vajzën edhe ja ka vlerë shumë. Për mirë, o më ne mirë për shkak situatës farë jemi, po me tonë drejtën në nënën tjetër te për mu ka dhinë tullqini. Edhe krejtë vene se kur nuk shumë su... Se më su me po ashtu. Po ashtu edhe vetë njerë zvendast aty u qinajt krejtë ata, po më ne krejtë neve nga ka prekë në qëfat do aspekti, por diçka isha me të vërtet nuk shumë kështu. Me të vërtet nuk isha më su me po ashtu qatë qetë edhe... Sa i e mi knasht, njëtë në kohë e këmë dje edhe një farë piklimi. E i ma mirë tash? Po, a i kini një pjaqë? Po, harova ble që i kam, a përshë? A është mirë? Te ka mërmanat mi me ditë.
Rehat, na tregojnë gjatë gjatë kohës. Po, rehatove? Po, shumë. Edhe parës kesh mirë, po pak tërë. Kjo era që po kryrë është pak flasë që kuptojmë shumë mirë. Po, është nota fundit dhe po e shirim që të ambijen, tani në sezonën tjetër, mërana, nuk e keni këtë problem. Po, da, na i keni edhe studia gjithmoni, keni pas mira dhe dimrit e keni nxet. Është lezet më ardhë një senesh edhe dimrit. Në shumë dhe të mëzhemi një në sy. Neve veç po nam shillet, mu e bleronës për shkak frymë, se o me të mpevre dhe rritë për bleronës të bo kështo. Po, na e këna pak ma problem se jena me rritë. Na femra, se visori ani si pak me bu dalime gjinore që shpri fillimit, po e kemi shumë afshtirë se së sa jo. Zeshta me lotë shumë fizizën për vete, une se ka problem. A vëllëtën, se zeshta me të kushtu ty, a vëllëtën. Kush bëhet kjo pjesa që keni shku në pushime edhe sigurisht është dosh me marrë shumë sende me veti, me najtë në njovë. Si do mësë për Helenës e fmiu të ndru. Kretë Helenës kanë qenë, se unë po tam atje kam banesën edhe shumisën e gjana vilo. Në fakt këtë gjanat e verës i lo atje, kështu që për veti shumë pak gjana ka marrë. Edhe fisi është kështu praktik, nuk është që ka marrë shumë gjana. Por një torp ka qenë mbushun me aparata të ndryshëm për me pregatit ushqimin. Torba tjetër ka qenë ketë me teshat Helenës edhe me disa ushqime pak më specifike. Edhe një torp tjetër prap ka qenë Helenës, do me thonë kretë në konë gatit Helenës. Një torbë e jona ka qenë e vogël që e kemi nda bashkë. E përbashkë. Edhe të vetë u po një Helenë. Deti e zalë e kretë. Qëtë ka për Helenën. Po më rëndë si keni kalua dhe keni shumë kujtime të bukra, pavarësisht të dozës, të të në akonë, të të vetë që i keni besë të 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 edhe visari pak për nga të mënë bleronën se këtë nga silët një macë edhe blerona është të këqyrë maca më s'pa përëvat. Unë e vetë iki bashkë. Bashkë me jënë. Nuk ka mua betë me ka. Nuk e i dënë kështo, nuk shoqnohën. Kështu që kina kalu me të vërtetë shumë mirë, po thamë, është e pjesa kina cise, prindve, është ma e madhja kur fëmija është shëndetëshëm, se zakonisht të mbregdet munët, janë ma të ndjeshëm fëmijit me gjanat nërshme mujnë musmu, muftof e tjera, po e kemi pas fatin që Helena ka qenë shumë mirë edhe është kënaqë, vërtetë shumë është kënaqë. Shumë mirë, unë me dëronën që pre fillimit kur e kuptum që jene klije dhe pranut në arsonte, deshtu me bo një loj, e cëllë ndërona nuk e ti qështë qytë e përse po përnë qështë, kështë të sështë loj, po... Nëse prej, kështë është loj, nëse s'prej, kështë nuk është loj. Përse po përnë qështë loj. Tash, a loj, a sështë loj? Gjusëm loj. Për fakt fa jo, loj s'loj? Fak jo pytje. Të cilat kërkojmë përgjigje, po loj mund tjetë me syve të dyve se mundeni me dhonë përgjigje në njëtë. Loj testi. Një test, a që në mirë. Okej, loj testi. Por nuk po ndrojmë vende se sa jemi rehat. Jo, valla, dhe ma mirë së po ndrojmë, asë për të vërtet. Ma mirë jemi, veç të se në dimë më visari. Qysh, e shumë nga të si. Berona, po fërë të si të pa i në shumë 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 Pse kene këto? Përgjigja për cilin vlen, e ja primi para kamerës, do më thonë ose te, ose ti. Aha, okej. Aha, okej. A me pyqë të pak ajo, se masi... Fer do jetë. Këtë qenë ka do me thonë joj test. Ta shta ku shkojna në shpenë, se si dina përgjigjet, fillojna me qështë se ke di që test. Ja me bindën që të rezultoni me sukses në këto. Para se me njës, këto... edhe me hy në pytje pak ma personale që kanë të bëjnë me juve dyve si qefte dhe kalimin e situatave të ndryshme. Cili prej ush mundet me nga tregu gjithë neve momentin më romantik që e keni kalu prej krejt kohës që jeni bashk, edhe njëni prej ush një moment pak më të sikletë shumë dështa ose më të vështirë që keni pas për gjithë këto vite. Se më romantik, tu jeti romantik. Unë e si ti, apështë që shporin së akomat, unë e kam këgja pëtok. Se këmë t'i kena përshën. Momenti më romantik. Për kjullë cili është, ashtë për mund të më konë tjetër. Buu. Su i të gjithë janë në momentit e një jetë. Valla, me në njësë shtu special, së tash me këpom, në që është që pom kujtojtë. Kena bosë shumë momente romantiket mira,
po kështu diçka specifik me cekt, shtash. Na moshë, nuk e kam. Na i ndojmë, qapshe, më djelës. Na kriti ndojmë, kriti kena, momentin e mirë, momentin më pak të mirë, momentin më aftë më shëmë. Që tha? Kemi përzizja për këtë. Këtë shkollë fillore pasë në zamanet pasë shumë? Ditar? Ditar, shumë tjetës. Ditar, kina pasë për më do këtë krejt, leksikonet, leksikoni, ku një parlaj ditarit. Zamanet më shumë në gjinja të mbrojë. Po. Që që... Jo, përmë kjo se më kam pasë edhe shumë meshkuj, po, e ka që një parlaj dojë, po. E ke zemë në pasë edhe meshkuj, leksikone, po tjasë. Për në ditarë në divisht, leksikonet janë një parlaj ditarit. Aden që jepën zansave, shokve, për mu përgjitë. Pak tërë. Po në një moment ma romantik për djelëzën, me qenë se për fisin që në kanë krejt bukra dhe dveçanta. Së po ditë cilin me vequ kështu ta mam, po pe bëj për ditë linje për shambull, ma ka bo visin një befasi, ka qenë shumë e mitë, ashtë mësë metet kjo që vishë për ditë linje, ka dhe momente tjera. Maj si kletëshë, nuk e di cilin me thonë, është atë pak ma iran që ka qenë, është atë ka qenë koha e lindjes, po nuk është diqka që u koni si kletëshëm, po u koni njëtë në kohë edhe që në gëzim, po njëtë në kohë edhe që kom përjetu dhimbje, edhe njëtë në kohë që fisën e kom pa që ashtu që kur njëtë në temë nuk e kom pa, për shembo, dhe u koni është atë një moment që një njëtë përzime, edhe si kletë, dhimbje, po njëtë në kohë edhe gëzim. Që kjo, nështë ta që është ma e ofër ta. Qka ka po djelë dhe të fisi për e rëtëpar se ka po të këj momenti që po e thotë? Qëli ka qenë reagimi e që... A, gjatë kohës atë ja? Po. Për shembol, kër doktorin ka thonë... A, gjatë Shazanis, a, okej, se... Doktori Goksu, tash fisi ka pas me hi, me musallë. Edhe ma boni tha nuk është mirë me hi, se apshe që është zbe edhe këqyria sytë. Edhe për më ty, këtë sytë i kishë pas pak sot mbushur me latë edhe që kjo ka qenë. Pritë qëto. A nuk me qëtë apo nuk me nove? Jo, pritë apo ka qenë pak strese, ka zgjatë pak. Ajo doktoresha vike edhe pak edhe pak, ka qenë një farë momenti si kletë shumë bërë. Nuk dhe ke Elena, paljame. E di që shpesh herë thonë dhe i kam dëgju se pa qenë prind vetë nuk mundesh me ditë a ndjenë, po thuet që është e pa përshkryshme, qka keni ndjeju në momentet e para? Qështë me thonë një ndjenë e pa besushme, sidomos në momentin kër doktoresha ma ka pru në ndorë, dhe me thonë për jetë parë, pa një moment së mëj me përshku me fjallë. Sa i dërzit me. Për djelëzën? Adin qysh, tash gjitha ato që e kam përjetu, mujnë me kuptu, po është moment që i ndjenë dhimbjet ma të mdhaja që nëherë kimi ndje, dhe thua pëshe që Zotit ta qënë fuqim për me i duru gjitha. Edhe në atë moment kër e merë ndorë, thu a është e mundën që keqa të dhimbje i durova. Adin edhe që kjo është që ajo. Nuk e besën që e keqë gjitha të forës për me i përbalu. Ok. Kush nga ju ka po mësë shumë të i panik gjatë? Kush nga ju ka po mësë shumë të i panik gjatë këtyre muajve të situatës pandemike ku këshim se të li prej nesh momentet? Panik. Kamerës. Në Alfisit të shojmë dhe? Kamerës, a? Unë. Kamerës, a? Ta shatë spjegona për të, nuk është e ka bu fërt panik, po gjithë qysh dhe keme dalë, unë për veti të tja kom nejtë mbyllur. Dikush dhe keme gjithë një arsye, okej, normal, për gjana unë shimurë, o dash keme dalë. Edhe desha që asej, po masi, kur veke në shpe, unë e kreta, ashtu, a për dhe na i fillime, po. Dezinfektim total. Shkë që kjo ka qenë. Kom bu një atmosferë në shpe që të tjo avdet, në tash nuk pojme me besu që kom najtë të tjo avdet e mbyllur, total. Dhe më thonë ka qenë një atë edhe shumë shpetë më shke këtë dita, atë për shpe që nuk pojme me besu. E qështë po e që vetën të angazhume, për pos angazhime që vetë e kështë të Helena? Qështë u qajshë me Helena, do të pregatit qa ushqime të ndryshme, qështë e bëjt zakonisht të ditë.
Helena i vike koha me flajt, pas rejsha në përshpe, mas e shkesha në dhomën tjetër pa kusht rejshe, her on, her fisi, do të që shikeshe morare, që më shku në fitness, alë shkesha në muziku, që ke Helena, valzesha me të, se ka qef shumë muzikën dhe ka qef shumë e valzu, prega dhe qa prap në i torte, në i diqka, dhe më thonë gjithë dhe që shto ka qenë. Gjë që nuk ndryshon për ditëve tjera shumë, po të paktën e kemi një kohë caktuar kur dalim me Helenën shesh apo natyrë. Po, edhe fakti kur e dishim që s'po muj me dalë, si kështë ke shqetësuse. Fiz, që ato ishe ti nuk të rike mrenda? Po, se në mas mujet parë dytë, apo kuptan se na kur jesë për tësë që shtu s'm karo kur me tërgu drejtë me pauzhu që ka shumë. Mas një dy mujve të alypë edhe trupi pak angazhim me sport e tani pak ma fështirë. Po, ma në fund paku masa të lirunëve, janë jesëm aktivitet. Pak më stabilizu. Okej. Okay. Pitoj naj ves ose shpejt të rejë gjatë karantinës. Ves, shprehi? Po. A pas njërë. Unë e keqë... Kena pas ku me fitu dhe shpejt. Po, ama... Aden, i kom pa plët njerë që... Ju ka mungu gjanat të ndryshme, mu përveç familjes, mame që më ka mungu, nuk më ka mungu kur gjë tjetër. Aden, po tham kafet e qëto kafet, se i vrisha që shumë njerë zonë kështë për kafe, a dhe në që shto. Po vetë se nuk është që mu kanë kryu se unë jam tip që mu me najtë në shpe, edhe jam tip që dhe para pandemis, për shambull në Ulqen që e cekë se te den, mu ndollë që para se me qina, që kom najtë gjithë mund ka një mujë vetë, vetëm me qenushat e mi. Do me thonë pa rjetët sociale, pa kur gjithë dhe mujë me najtë vetë dhe kaloj shumë mirë me vetën. Kështu që gjitha ato gjana që i praktikoj verës, si kom praktiku dhe gjatë kohës pandemis, jë marë, kom pas qka edhe kafi që jo nuk kom balkonin, se e kom regullu diqysh mirë, që ishi muzikë, dëshi me Elenën, mirë që balkoni madhe dhe kemi të mbullum, se në atë aden kesh kohë që ishë ftoft, edhe i që ishim familjarve në grupë, dhe me këtë që u knaqëm në atë, po aden të... Kështë që nuk është që kom fitu në i ves, fisi nështë ta ka fillu se s'ka ditë kur gjvehesh me pregadit. A, sa mirë. Sa mirë. E ka mësu pak a shonë me pregadit. Gjatë pandemis i ku mësu dhe me pregadit pak. Në këshyrë ke mu dhe i mësaj ke sanë që jenë tjeshtë. Valla e fitë, da? Valla. A tërë vetë kjo interesimi apo pak me insistimi me tjeshtë? Jo, valla, vetë me tërgu drejtë se... Jo, vetë. E po, ve që duhet me ditë, bile, një tre katë. Kështë ke mua dhe dhe ke me provu dhe këtë, ashtë ke. A ne, aja testove, a është mirë dhe rritash me fazë përgatitore. Une nuk e ham ishin, kështë që vi që të rëgë isha qysh mundot me pregatit, të isha hinë edhe një tube, këqyrë është shumë e thjeshtë dhe me pregatit ke mirë. Pas ati pregatit ke i zi ke mirë, në fillime ka njeri ka zi shumë, ta është për i zinë ta manë, ashtë al dente për banë, u e ka fitu këtë ves të një. Ani, do me thonë nuk... Mendimën e YouTube-it... Ja kemi arritë të timit. Pas ka mendu shpesh, do me thonë me të surprizu me naj drek ose dark në shpekur të kërkëthesh. Pea, prisi ide! Nuk më pëlqen për të me mbefasu, ma shumë më pëlqen vetë me pregadit, kështu që ma mirë të mbefasu në këto në aspektit, s'pa në mojë. Që me po më thonë të kuzhinës, farë të të zesila? Unë i bëjë, nuk pritaj, është pjesë që e du. Si që pëtijet që gjatë karantinës ma shumë të pasë ke përgatit? Po, normal, normal, se i bëjë për thamë me qëfë, me shumë dëshirë. Kush nga ju të ju ligjën gjatë karantinës? U, ligjën. Nga që shë përdo, përdo. Lise? Regullë. A, ka kamera. Ja, kësi ligjështat. Unë përshohem. Një zërë i bide. Ligjë që ku më thy në një. Regullat e që delë ke pak ma shpesh. Regullat pak e më dollë ma shpesh. Ka njerëve për te, adin ajo kote që u konë orari. Për shambullë në session 4, këtë për shambullë ka njerë delë ke në 5. Po jo shumë jarë, dhe më thënë që aty e markete o afer. Po, po, qaj u konë. E kom zxonë, nuk është në e farë. Po, dheri në dyqin, sa u konë, dheri në zisa metra e pa të mbu, ma vonë për shka kafrë e shtëpjake, e mi shetit, ma vonë e pa të mbu, ta. Une, adi qysh qatë shumë i kom shtrëngu që do plastikë. Jo, më qëfar të nëzatë, bashkë në zërë, qatë shumë i kom shtrëngu sa që të rëndorën, sa e kom bo dorës. Ikëm, ikëm. Kush të juve pishman për ndo një supis të dështuar, ndoshta për njeri tjetërin, ose... Jo, më nuk më dështojnë kur surprizat. Kur, heqë. Valla, këtus. Heqë, atë kam dështu në edhe, jo. Jo, nuk i ka dështu,
po, gathje e kom ditë për kinje tem, si vjetë ma kam bu me afërditë në shoqën tem një befasi, po mu tekën shumë, unë e zakonisht njëtë përdeqshme edhe pa qena, një vesh në sport, patika, diqka adin, edhe kështu kur dalë, muj me vesh farmerka, Nike mish, po poshtja me patika. Edhe mu tek afri tha veshe një fustan se përfeson dikitjen për herë si noan e duhet thash qa po mdeket edhe të ma bëkjadin vërë diqka ma kështu ma elegant dhe me qa po veshe ma shto që s'fol kur edhe pak ka shumë e ndjeva që ato që diqka e në tuzi adhen e desha dhe abona kita shaj një tubona e bëfasia diqka thash se po mdoket po thash ok hajte vesha fustanin na patë me dojnë fustanin e vesha fustanin po e disha që diqka kanë me bo, po nuk ma mërë menja që bashkë që ashtu të madhe, me muzike, kështu edhe këshin marrë një këngëtar që mu më pëlqenë, që e marrë gjithë më në prahin gjithë familjari, kastriotin markën, edhe këtë shoqnin, bile edhe të shkollës mesme, të klasë e kemi kështu që dalim njëherë mujtë me klasët shkollës mesme, edhe njerë të afërt mi këshin këtë vitë, kështu që, a, kjo baby Jenderson e të folë. Po, po na kujtojnë rezia që dhe me këtej, unë i pak folë një edhe për këndaj, se me qëtë se ju kemi për hirë të parë së bashku në një intervjiz. A ju ka marrë mandi për momente si këto? Kjo ka qenë para 2 vite, dhe tërë. Më i me thonë që për hirë të parë, të na, unë e në Amerikë ka marrë pjesën për baby gender, e kështu, po të na nuk është organizu naj ndaj e tjilë. Edhe kom pas shef me surprizu vetën, me befasu vetën, që me bo edhe një farë ndaje për pritjen e bebës, po edhe me kuptu gjininë, se unë e derin 7 mujë nuk e kom ditë, ku kom qenë 7 mujë e gjysë, nuk e kom ditë që a kom, a kom vajzë apo djallë. Kur kemi shku herën para se me u bo baby gender të Dr. Goksu, i kom thonë ati shkryen zarfja, fisit, edhe fisit planifikon me afrin për me bo atë balonin. Fisi e ke hapti zarfin e këtë? Po, unë e kom ditë. Vesë më ka thonë më që ka dhërë djelë, dhe me thonë doktore, e këna mojtë sekret. Ka qenë që ashtu, dhe me thonë marvesha, ka qenë ideja jenë, se unë këmë dashtë, ashtu më s'me ditë për gjini. Edhe, mas një afri... Me thonë vetët nuk po du, me dita, po... Jo, se kisha mujtë edhe deri 9 mujtë, po mëne nuk e kisha problem kështë me... Po se edhe njerës vazhdimisht në kam pytë djelëzën që falë... Ma po ishën qysha, po më shumë të rrugë, po, normal, edhe me qenë qikë, se për tjera se këshyru. Për tjera se këshyru. Dërta kjo është momenti kur... Kjo është Helena, halja pa i bo 2 muj, e fatë mbo një fotosesion, edhe ka qenë edhe një idej imja para se me lindë Helenën, 2 ditë para se me lindë Helenën, jam ashtu me ato veshje, kështu ma... Edhe ma si që e kom lindë Helenën, i kom fatat edhe këto i kemi shrytëzura asin me botë të tretë, kështu një fata. A dhe ke fise e që para aparatit? Ma më ka befasu, kështë kemi putë të poza, e në fakt, takë një farë shikime. A kështë nevoj me japë si gjërime? Jo, absolutisht. Jo, adim se, përshkak se edhe onë, nështë ta shumica njerë dhe menojnë që jëmë tip që kam dure me bu fata, shumë pak bëj fata. Dhe me thonë, kështë selfie e këto kur nuk bëj mirë, që gjithë mund që lënë të kushë në gjithëmi për me bu fata dhe me na me të kujtem. Për gjithësi edhe kështu fata nëse bëjmë për na i reklam, a diqka, krejt e dim fotograf që unë i kam gjysore durim, po e qëj se masin mo, kam qef këtë mi bu spontane fatat. Heq nuk di me bu poza ashtu qysh bohën, a bëden kam qef me shumë muzike dhe me ma gjithë me kapat momentin po të valzu, o diqka kështu spontane. Jo, më na e gjithë dite. Maksimum i gjysore. Kjo është pjesa për cilin po vleta, po për fotografit? Po, kjo është, po, është para edhe mas. Dhe me thonë, kjo është me njerë masi që kom dim, kjo me njerë mas. Dhe me thonë, Helena këtu ka që një mu e gjysë. Edhe para, dy dit para se me lindë, është tjetra fata, po me këtë veshje. Edhe këtu Helena është e veshne të mamë si luftarake, po e që kuja është tonë. Si femën e fort që ka mu bo. Një fajterë. Një fajterë ke vërtet. Ok, kush nga ju është më gjumash apo dembel? Ma gjumash, se... Unë e kuptoj që tash me ardhjën e Helenës ka ndru shumë prej njërës tjetës tjelza, a? E po dembel? Unë e së të bajtojnë, a? Unë duar që tonë, po... Së të bajtojnë, a? Ju, adin qysh, nështë ta po në kalumën, për shumë bolë se fisi nështë ta për para dhe ka doj shumë ka najtë. Unë e vërtetër që për kohën tash, unë e fjaj ma pak, kuptohet.
A për që gjumar që gjumin e kam mbi gjitha, jëmë konë omë, po ma nuk jam. Deri para se mu bo nanë, nuk ka pas shansë atë djelëza mësë me flajtë 8 orë apo nanë. Kur ka ardhë orari në me flajtë, unë kom shku edhe kom flajtë. Kretë shëqnija e kanë ditë ato që po vjen ku a gjumit edhe po flajtë. Nëse kemi dalë, kemi planifiku për me dalë mëramje, këtë dashme më tregu 2-3 ditë ma herë që kina me dalë mëramje, që one pak me flajtë edhe me mujtë me najtë pak ma shumë mëramje. Në këtë aspekt, po, se ti si për kalumën ka najtë edhe din 4-5 se ka pas problema si edhe muqunë, është ta me shku stërvitje. Po, tash në këtë ko, jo, në shumë pak flajtë, në shumë pak. Po dhe thash në atë kohën përgjithësi se... Po, shto, më pëlqen gjume. Si për tash? Jo, edhe për tash përshamë jo më gjendje ma për para mës me hangër e me flajt, po furja që nuk me me flajt. Jo, thash me 5-6 orën jam okej, okay, që shme thonë. Mjafton. Kus prej uve thirë ma shumë, ma shpesh, ma shumë në telefon një anë e tjetër? Me thirë jo, telefon? Da, po. Pala, jo, asë një unë i fart nuk thirim, se i di, jo, shumë pak, po haj që pe tham on, për shkak se nësë është fisi del ma shumë, edhe nuk e thiri, po zakonisht t'i shkruj, ta është bomi si ato aden, ato shqiptar ka dhe me gble uj, gble tomë, po zakonisht të përqita. Për me dhe di s'ka ka dhe në shpe. Mi kujtu me ble, po ajo rallë ndodhë. A harën shpesh me ble ajo? Jo, nuk harën si ka me SMS, është që shumë të na jo, ku shumë reminder. Reminder. E ka... Marketit të hymja. Më kujtohet, edhe me harru më kujtohet. Me një, që ata ka ty karantinë në fizi, të harru me bleta një del prapë. Po ma shumë do me thunë me mesaje, nuk është që keni kështu tiri e të telefon vishë nëse diçka bashkë aden jem të vëzit e lëshoj kështu interfonin, për mësë me shkruj, se nuk më pëlqen telefon me përdur kur jem të e nga së makinën, edhe e lëshoj interfonin edhe telefonina shumë rallë, shumë rallë. Me qenë urgjensë, po zakonisht qëfar urgjensë po mundet me ndodhë, mundet ma të e përdor telefonin masi me pas një me urgjensë, okay. Që telefonin zakonisht edhe për para, edhe tash e kam silent. Vishë nëse dalë, edhe është Helena në shpe, unë e lëshaj zonin që mjë dash diqka fisit e kështu, me lëshu, për ndryshet gjithë e kam silent telefonin. Kjo i bje që asë njoni nuk keni gjelozi kështu të teprume me thirjet shpeshta ku je që manifat. Jo, jo mërë e shpat, edhe tash të thonë jo mërë se Adin, një akum gjithë qipin këti, këti... E të këshyrën, e për tjeli me GPS. Jo, është non stop. A në qysh, une në këtë aspekt ndalëm se tash neve në rethojnë, kemi shumë shoqni të ndryshme, bele kemi shoqni të ngjajshme të njëte dhe e di që ka shumë qifte që janë gjeloza. Kretë, une kam atë idenë që nëse dikujt i shkon mendja diçka me buka, qoftë në marrëdhënie, po më me partnerin apo me shoqni, e bën pavarësisht a sa ka me të kontrollu. Më mendoj që një lidhje e madhe veç me anë besimit. Po tham fisi kur e ka atë kohën për me dalë, zakonisht bëjmë plan nëse do me dalë në rramje. E di zakonisht ku është, i di venë se që aty që të më Prishtinë, Prishtina nuk është e madhe, i di venet e njëta i frekuentojme, kemi shoqnin e njëtë, kështu që bëqë mu dash diqka më i me thirë, për ndryshe, jo. Fisi, besoj që ndihet me fatë për këtë pjesë, ka shumë meshkuj që shpesh herë kritikojnë femnat për këtë mënyrë, jo fort mirë menaxhimi të lidhje. Që marrim thirrje se mesazhet. Si të pak më lehtë. Po atë më kam ardhur zonë zonë me fazë. Po atë më shpenzon tele. Tash me Viber, nuk shpenzoj fare. Po mirë, kështu që të mendova. Internet. Patjetër. Kush nga ju ka më shumë fobi, për shembull, që sa mirë ulet. Fobia mota. Po, mota, sa. Mota, lutna. Se Verona është pak e ka një farë fobie. Fobi, fobi ta mamë kështë në është ta nuk që me thonë, po që ka do gjana kërë efekte, se fobia është diqka një frikë shumë e madhe. Po, për shembol, në shtaj e kom hek një farë lejtë që ti qështë e giti macat, fisi e ka pas një farë mënyre, jo që ju ka frigu shumë, po që ashtu të rqet në arë, e kom hek një prej qajve. Edhe, si të mos... Si të mos shaj se rrugë, sta që jënë të mbëdhaj, kështu dhe ja kom largua, që visëm dhe zakonisht qaj të rrugës, i ushqaj gjithmoni, ku më shtu edhe në kod pandemi, sa kom ujtë carë, kom dalë, kom qitu se kemi këto afer, dhe me thonë, te apartment banesën edhe jënë do që në usha që rinë, të pak të një që të ujë edhe kështu ushqem kur delësha, kër më isha me dalë. I ke vetëm me qenë, apo dhe në një tjetër? Jo, për gjithë si, vishë nuk kom qef mi prekë.
Okej. Okay. Po tash mi po pa largën rregull. Tash i prrega, tash nuk e ka problem. Okej. Okay. Ja kum hek me kiken, me qenushin tëm. Ti s'ke ndonjë tjetër, a? Unë për vete. Po bin nuk kam, diçka. A ka fes në një? Valla, sa di unë. Nështa, mui me thonë që gërdit, na që fare më në komplek Luanin, e komplek Tigrin, komplek kafsh të ndryshme të vaja, e tërqet nga gërdit nga prej që ta shpe të regoj një farë dëpsi e dvogët, pe insekteve, edhe dvogëja kur janë. Une jam gjendje, e kapi e largaj, po shumë... Te për të shimë. Jo, që bleta, për shambull, aja të hanë edhe dhemë edhe mune bletën asë nuk frigona e lume më prej këntro, po këto tjera, për shambull, niza mu konën, që tash mi njerë të rqetëna. More me insekte ajo, me cilër. Shë pa të emrin ajo? Ajo, matë të firëm. Jandroj, jandroj. Me luna më në të rosë, veç të punarin. Lerona, bollë kështu dhe për të rqetë dhe piftofti, po zhvim plusë dhe matë. Dy feshe kom. Kush nga ju? Falë, ju rëndë e të kuka. Falë. Kush nga ju ka më shumë stres në një luj basketbolle? Që po nënkuptuat kur lumë fizi? Me siguri që po. Okay. Po ma merë me ajë që po. Se... Stres, kom pas, kur e më kom pak nështë amë qatë në fillimet karierës, kur e mi në ekip parë, seniora, që atëherë kom pas ma shumë. Po këtë vitet e fundit, do me thonë mu ka hek totalisht edhe, se kur ki stresën nuk mund është me të regu ato që e dinti. Kështu që tash jemi okej. Okay. Nërsa emocione mund të ketë edhe djelza kur i shef shembol lojte fizit. Qoftë prej ekranit, qoftë prej salës, sepse e di që i ndjek edhe prej afër. Po, në karoni me shpesh po. Në qenë atë bashkë. Si të mos në shpe, jam ashtu, se kur je atë në sal, live, duke që me prezinsën tonë diçka shpeshtin. A kur je në shtëpi diçka edhe të vjen më shumë jo me bërtica aty në sallë mundona diçka më kona ashtu e qetë, e përqendruar, a deri kështu akne. Po në përgjithësi edhe loj tjera, kështu kur shkojmë edhe me fisin me kyrë dhe handball, apo diçka jam shumë këgja jam kështu një farë tifoze e Prishtinës, kuptohet. E Prishtinës, kuptohet. Okej. Okay. Kto ishin pyetjet tona e përfund na po dojmë meqense muhabeti mbetit e basketi, fisim për Federatën e Basketbollit edhe për ty tregove që t'ka mungu shumë kjo prezenca jote në sallë, stërvitjet, lojt, për dalin për Federatave tjera basketbollit ishte e para që... Po, është ndalu që aty si o para pandemija, ka qenë një periudhë shumë e gjatë për basketbollin, sidomos për basketbollistat të cilës që nësu do me thonë me pas këtë pauzë shumë gjatë, mirë po tash hala, do me thonë, salat e këtu nuk e në hapë, shpesoj që të hapën sa më shpet, që ne edhe me komtarën e Kosovës kemi edhe ndeshjet kualifikuse në torë me Slovakinë, me Islandën. Tash, do me thonë, këtë vendet në botën duke ushtru, do me thonë, që na jena, shtu kena stagnu pak, kena metë mrapa. Edhe duke shumë e palogjekshme që kja, mësë me qenë të hapën a salat, që është bashkë e palogjekshme, këtë gjana tjera po funksionojnë, edhe vitë salat mësë me qenë, dhije që një këta sportisat kur fitnesat punojnë. Në fitnese botë edhe ma të lovi, edhe janë ambjendit shumë atë vogla, se sa në salë këto. Edhe ka shumë pak prezencë njerëze kur ka servitje. Kjo është totalisht e pa e tani edhe handballi për shembull, ka lojën kualifikuese kryesore për herë të parë që po merr pjesë. Edhe ata nuk po kanë ku më stërvit. Janë anku maksimalisht, po prapë hala s'ka zgjyrë. Ndërsa Fisi, qashtu qysh është edhe djali Prishtinës, edhe lumë për Prishtinën, edhe tifuzën e Prishtinës, do vazhdosh me qenë pjesë e... Po, si vjetë para një javë, dhe më thonë kemi arritë marrëveshje pra me renovu kontratën edhe shpesoj që s'ka do shpemi falënderit. Urime. Falënderit. Po shpresoj që shpejt keni me u kthy, do filloni stërvitjet edhe ndoshta me lirimin e masave pak. Javën ashme, por shollën do. E di që i ka marrë mallin medal pak në muzikë nështë, nuk e di nëse besoj si që keni pas rasin. Pa. Si do mos këtë kohë në pandemisë. Vesh në lëgjë që aty në jemë, është da. A jeni përnaj për muzikë për fënë? Po, edhe pak ma herët bile e lardruva këngëtarën tepër më pëlqyn të dy, tepër zonin e mirë edhe interpretimin e mirë. E kemi njësë me ta, për deshte me përfundu edhe me ta. Edhe me thonë, kjo është emisioni fundit për këtë sezon. Kështu që me fisin e pyta për pjesën e basketit, djelza, do të kemi edhe pse gjithë shka po varet prej situatës, këtë po e dim, po sigurit kanë betë në pezull edhe disa projekte tjera. Po, këtë varet prej...
turnamenti tenisit. Po, ajo mirë, përshkak se tenisi është sport që nuk bartë ndo një rezik, se luat vish me zvi vetave, është ambient hapon, edhe me siguri ju e keni, se unë me njerë uthtova, me siguri e keni transmitua, ta? Po, e kam pashi kondicione kom fitu. Marre, ma i kemi reketin, perfekt. A tuani, mirë, viti kalion shumë shpejt, që që... Nuk tim soj do taktika, ta shumë e si kampione në këtë vetë. E kena marrë shumë seriosisht, dhe rona është të mushtru, gjurë në ditë e pushtroj atë në esim. A po, ani, shumë mirë, që të granit, ja? Po, gjurë në ditë. Shumë mirë. Ani, vitin tjetër, pëse ju, si dhjet. Ama pra po tham, dhe rona e kisha atë të ke kur nuk kom dujt e këtë, po, pozicionin, pa të t'i keni pa, që shka qenë, pozicioni i mirë, bile kur varë dhe veshën ashtu, si profi, thash me lujt, s'po di, bile ta kom veshën si tenisere. Një notë për para me tenis. E përsa ta pozicion, si pozicioni është shumë i rëndësishëm në gjithë sport. Pozicioni i duhur, bën trupin ma të fuqishëm edhe për me qenë ma stabil që edhe paka shumë psikologjik shtu ndikon edhe të pjestar, po të kundërshtari. E të kundërshtarin? Me ka një kunë, se nuk e di me kanë karan kundërshtare. Me vjetim duke, të pas kundërshtarin. Shumë të pa përgatitën. E kundësus. Aj, me muske, Roberti, pushime a do të ketë më për këtë verë? Pesa që bironën. Vera përfundan edhe pak, po nuk i dihet. Përfisin me siguri ju, tash këtë duhet me servit, edhe pse 0% ka qenë aktiv, kemi qenë të dytë aktiv, se kemi dalë, ka dalë, ka brapu, edhe në zalë edhe kështu, mendoj që mjafti pregaditën, kështu e ka pasë dhe trenerin, me thonë drejten, shumë tashpër edhe të mirë, une, po anjën kështu une. Po, bile, kër ishishim njerës ka njerë kështu të vrapu, thash, garant këta menojnë që ti mu po më shtenë, adin, a këm fakte dhe delke kështu, po ka njerë me nxas, këtë qëllimi është mu qume nxas herët edhe me dalë, edhe delqim përshkak Helenës, kështu që e bëjke këj njerat gjiron, unë me Helenën, masin a undrojshim, kështu, po, menoj që është i pregaditëm, kështu kondicionin e ka, ko gja, po, vishë pjanisin deshjet. Hajde, po shpesojmë që ka me shku mbarë dhe na kemi me u liru. Qërë tash unë alë krymat, ma si përfëndojnë. A njësim për fillimit. Ajo ka zotë me nga zisurë. Jo tash ma si vojnëm, unë edhe shështi ka me pas më qu prej këtu e. Por im dirin fond, ashtu këto. Kështu që shim pap. Kemi kalurët 25 minuta. Se ustër gjatë kemi 10-15 tash. 10-15. Na, mirë se na ofërë, nuk mujmë na dënu ora policore. Po edhe do t'kenë mirë kuptim me qenë se jeni në emision. Faleminderit shumë që erdhët, pes faleminderit. Do duke me gjithë sëse, po thamë, vitin tjetë e kina marrë dhe në fillem, kur është shumë zetë. Ose do kur na, vim na. E të sa problem, hajde në dhe jo. Muni marrë dhe në shpesi, di që realizoj shetë disa emisione. Ta është vina në emision kur fillon e të djelën. Ose vim nuk qenë, se sigur të fillim dvera sa t'ja keni me qenë. E dhe pamje t'i keni perfekt. Alo ma bukur. Pamje t'i keni perfekt, kështë që. Shumë knajcime për mbyll me juve të dy me këtë ëmbëlsin që e keni. Êshtë të ndiri jonë që na keni lonë në fond për dezert. Me përmbyll krejt këtë, sa ko ju ka bot, 2-3 muaj apo e keni emisioni, kështu që është ndarë joni që e keni përfundu me neve, ishte me të vërtet knaci, të ftofte nuk është që e kemi ndi, po jena dridh, po muhabeti jena kënojnë. Po jo prej të fafte... Fiti që shka një, pasi na irde pak të përhirë parë në emision të ne. Për fesën. Ti si më duke si ka qafë shumë intervista, da? Jo, zakonisht sportistat nuk është që i dojnë kështo, nuk kanë qef shumë me folj, kanë qef ma shumë me bo vetra. Jo, vërtet ti si pritan kështo me ardhë në emisione, është e di që edhe shumë shpesh e thirin edhe gjatë kësaj ku e kanë thirë, po që tash ma si ishim bashkë, o dashtë më ardhë edhe dollëm pak. Jemi shumë afer, kjo në boni që edhe më ardhë ma letë. E kini venin shumë të mirë të studio, kështë që. Ta ma, mos me ju bu shumë të loshe me uptime. Edhe pse, tash, edhe ja ka pas bërgjë, du të me cekë, ja ka pas bërgjë të Veronës marë, kështë që. Bërgjë u la, jena se 50-50 të tash. Se me djelë dhe ne kemi mirë. Po, me djelë, në adhe mu taku organizimin, shumë ta s'kem qare pa opa në jetë. A shi qare me projekte. U pafshim për të mira, falim derit shumë. Falim derit edhe juve. Irza dhe durimi jo në gati. A një gati, me në nëzhe pakat më këtërën, shumë më rëvenëm. Në ngrohni me muzika, man. Hajde.
mëngjeste unë po vjen, ik mëngjesi edhe tjetri vjen, pram vera vera vjen shtadimri vjen, dit e unë më nuk e. Fjallët e tona ku metan, si një tablet në ju tretan, kur gjo mes neve mos me ti. O qëm ke po nuk e di, prese ti ki ku po pi, i ke dhe mlel vetë mi. Sjena bashkë, lidhull me shpirta më jena largë, Amalena, Amalena, Amalena. Sjena bashkë, lidhull me shpirta më jena largë, Amalena, Amalena, Amalena. Se ti më nuk e, se ti më nuk e. Tashti qdo mëngjeste unë po vjen, ik mëngjesi edhe tjetri vjen, pram vera vera vjen shtadimri vjen, dit e unë më nuk e. Fjallët e tona ku metan, si një tablet në ju tretan, kur gjo mes neve mos me ti. O qëm ke po nuk e di, prese ti ki ku po pi, i ke dhe mlen vetë mi. Sjena bashkë, lidhull me shpirta më jena largë, Amalena, Amalena, Amalena. Sjena bashkë, lidhull me shpirta më jena largë, Amalena, Amalena, Amalena. Se ti më nuk e, se ti më nuk je, se ti më nuk je, o se ti më nuk je, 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 o se ti më nuk je. Bravo, Erza, faleminderit, Erza Durem. Faleminderit, Erza. E sonte, me qenë se e premte, rubrika Best Dress vjen për juve e fundit, me qenë se kemi emisionin e fundit për këtë sezon të 21 gradë, ndërsa ta shohim... Kushtë të kësajere nga kolegja jonë Rita? Pa tjetër, e shohim kush është mysafirja e Ritës në rubrikën Best Dress.